Bashkuarat Amerikës. E duam dhe ne një përgjigje për këtë gjë më të qartë. E kuptoj. Dhe do t'i duhet zoti Basha, natyrisht, të krijojë dhe besimin e elektoratit gri, që është i pakënaqur nga qeveria shqiptare. Ka muaj, nuk është se shkoi gjatë, po ka muaj ende për ta bërë këtë punë, nëse do të fillojmë që këtë etutje të jetë intensiv në reagimet. Së pari, të fitojë besimin që ai është opozita, dhe së dyti, kjo opozitë shikohet si alternativë pushtetit. Edhe një pyetje shumë përgjigje të shkurtër do doja, ta përmbledhje, di që nuk e di këtë pjesë që nuk është e po. Ndjej se dua ta bëj dhe dua një përgjigjen tuaj. Duke parë sërish realitetin në sy, zoti Bejko, pavarësisht divergjencave të forta që ju keni me Sali Berishën, pavarësisht se u shpallon grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sërish ka demokratë që nuk e shqetësojnë fare që ai e shpallon grata, e duan Sali Berishën. Besoni që Sali Berisha ka sot shumicën e demokratëve? Jo, unë them, sot unë e njoh mirë PD-n. Kur Berisha e ke shumicën e demokratëve, unë se kisha problem të thoja që e ka shumicën. Por sot shumica e demokratëve dhe e të djathëve është për te foltores dhe PD-s. Është më shumë se ne të dy, bile se ne të dy së bashku. Dhe ata e para njerë nuk e duan Sherin, dhe për Sherin nuk kemi faj, nuk e i shmangeshim dot, sepse jemi gjendur në sulmet e vazhdueshme të Berishës, i cili kërkoi zgjesimin e Partisë Demokratike, ta shuan dhe fare për të ngelur i vetmi zë opozitar dhe i vetmi pushtet në opozit, me qëllim që të imponojë si Ramës, që dhe Rama ja brek të nder tani me marrëveshjen e fundit, ashtu të imponojë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe për këtë arsye ka zhvilluar gjithë ato protesta për të treguar që unë jam këtu. Dhe i ka dalë në sukses sepse ndoshta dhe zoti Basha ndonjë strategji për cilën kam qenë dakord të tërheqjes, dhe jo të ballafaqimin me zotin Berisha. Tani, shumica është për te nesh. Është këtë ta them me siguri, është për te PD-s, është për te zotit Berisha. Berisha ndoshta ka më shumë se ne për momentin, por nga sallat që shoh ditët e fundit, kohët e fundit, nga njerëzit që shohin nëpër salla, nga aktivitetet që zhvillojnë të dy palët, si foltoria dhe ne, shoh që jemi aty në pjesëmarrje. Për shembull, zoti Berisha ka disa fanatikë të flakë që ndoshta i mungojnë Lulzim Bashës. Shko, Lulzim Basha ka historikut për shkak të emrit Sali Berisha, që do t'i ketë për herë, votën e tyre do t'a ketë për herë sa herë që ai të jetë në pushtet. Në fushat elektorale, Bruna, kur unë thash tek Bledi Fevziu, që dhe kur më pyetën si e shikon të ardhmen e Partisë Demokratike, dhe unë i thash, të largohet Berisha të mos kthehet Basha. Të nesërmen, fanatik të zotit Basha, pra ata që ishin drejtues të Partisë Demokratike në Tiranë. Domethënë i ka dëshmëlan fushatën në mes, dakor? Kështu që dhe zoti Basha, pra shikoj çdo kush që qëndron për një kohë të gjatë. Çdo kush që qëndron për një kohë të gjatë. Krish, prandaj tash historiku i zotit Berisha. Krijon fanatikët e vet, sepse jep dhe merr me ta. E bën dhe lidhje personale, jo me Berisha që ka dhënë pushtet, u ka dhënë para dhe një pjesë të mirë atij u ka ndëruar në kurrë. Për një mirë një arsye.